Gjarin ndodhi Ganiut, shfaqet me dorën e lidhur. Mbrënë në shtëpinë Big Brother VIP Kosovo zhvillua një loj, ku pasoj e kësa loj u lëndua njëri nga banorët. Për disa qaste, unë dalua transmitimin në dy kanalet e Big Brother VIP Kosovo, teksa pas rikthimit në transmitim banorët janë duke diskutuar se si ndodhin gjarja. Ato treguan që banori u lëndua ishte Ganiu, aktori Besi në një diskutim në dhomë shpresë se është lënduar në dorë, po një të njëjtën gjë ka thënë dhe Albi, pas Ganiu shfaq përpara banorëve me dorën e lidhur.